Nëse lutesh për dikë që Allahu të ta bëj kader, pra të ta mundsoj që të martohesh me të, për një kohë të gjatë, me përgjërim, ditë, natë, në çdo namaz, në çdo sejdë, para selamit, mbas selamit, dhe kjo më nuk ka ndodhur. Pra dhe ti shikon shenjat qarta që Allahu nuk ta ka bërë kader, pra nuk e ka shkruajtur që të jetë fati yt kjo vajzë, apo të jetë fati yt nëse pyet si është femër ky djalë. A e kompason Allahu gjithë këtë lutje dhe gjithë këtë përgjërim? Kjo pyetje më kujtoi Nuhun alayhis salam, i cili tha: e ftova popullin tim ditën, natën, haptas, mqeftas, s'kam lënë hapësirë që më zhdën, vetëm se kam ftuar popullin tim, me gjithë ata nuk u besuan. Edhe pyetësi ose pyetësja, me sa duket, e paska zemrën diku, dhe mashallah, po bën dua dhe vazhdon të bëj dua. Tani si bëhet, thot, me sa duket, thotë, se ka shkrujt, po ti se din, ndoshta ka shkrujt. Ti vazhdo lutën dhe bëjdua. Ndoshta, Zoti, ta jep atëherë kur duhet ta japi ty. E rëndësishme, nëse ti sigurohesh që se ke kismet këtë muhabet, e Zoti se ka bo kismet për ty, atëherë ti jesh i sigurt se ka ndodhë një prej tre gjërave. Përderisa nuk të shpranu lutja dhe ti thua me sa duket së shpranu që unë them, mos e ish presot. Ndoshta do të lutesh për diçka disa vite radhazi që Zoti ta japi. Musa a.s. u lut kundër Firaunit. Sot dhe ju përgjigj Zoti mas 40 vjetësh. Jakubi a.s. u lut për çunin e tij, Jusufin a.s. sot dhe ju përgjigj Zoti mas 40 vjetësh. Ejubi a.s. ka bë duan të Zoti ju përgjigj mas kaq vite. Kështu që njeriu nuk duhet i humbi shpresat asnjëherë prej Zotit gjithësisë. Amon, që ose ti e sigurt, morë vesh që filani, që ti po i lutesh Zotit për të, që ose është pyetëse, u martu mo, ti pa bo dua se lejohet dyshi, treshi. O, që ose ti thu, ja, unë me kaqë, së bo e para, e kam mëllë këtë derë, atëherë themi, Zotit, o do t'japi ty diçka më të mirë se që ke kërku, ose t'ka rujtë Zotit nga një fatkeqësi, që ti se di se ku ka qenë e fatkeqësi, ose nëse në vase para se dyta, Zoti i madh do të japi ditë të kiametit. Për këtë arsye në një hadith të tregohet, do t'i thotë Allahu robit, o robim, eja se ke një shpërblim që se ke marrë akoma, e kur shef njëri ju shpërblim të madh të paparë para syve të ti. Thotë o Zot, po kjo çfarë është, se unë s'kam bënë një vepër, mbaron, veprat e mira, mbaron. Tha Zoti, kjo është një nga lutjet që ti ke bë, që ti ke bërë në dynja dhe unë nuk t'jam përgjigj. Në atë moment, tha, pejgamberi sosëm, do të dëshiron të njëri ju që Zoti në këtë botë mos i kishe pranua si dua. Kur shef, se çfarë shpërblimi të madh ka një dua pa pranua në dynja. Ose nëse pyet si është djalë, ti me të vërtet po i lutesh Allahut për filanën, që ti e ke shumë zemrë dhe aty e shef jetën tate. Po ndoshtë Allahut din që ai nuk është hajër jotë. Si tha Zoti në Kur'an, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Ju ndoshta e urreni diçka, po është në të mirën tuaj, dhe ju ndoshta e doni diçka, po është në dëmin tuaj, Allahu e din dhe ju nuk e dini. E para, e dyta, ndoshta mos pranimi i këtyre duave, siç e ke bëti si Nuhu alayhis salam, nuk i dihet se çfarë fatkeqësia apo të keqja të ka largu Zoti, ose të ka hapë ndaj derë furnizimi dhe rrezku si sebeb e këtij si sebeb i këtij përgjërimi që ti ke bërë për Zotin gjithësisë. E nëse nuk ka ndodhur dhe kjo, atëherë ti je i sigurt se ditën e gjykimit Allahu do të shpërblej me një shpërblim që nuk i shkon ndërmend asnjërit prej nesh. Shkurt, e shqip me thonë, ai që lutet nuk humb kurr. Ai që lutet nuk humb kurr.